Sonte rrethorës 19 e kumanovan me rrethin e përfshiu mot i lig me të reshura të mëdha të shiut dhe erë të fort, që zgjati për disa minuta. Si pasoj e motit të lig, në pjesë të ndryshme të qytetit janë shkullur drunj dhe kablo elektrike. Me këtë rast, drunjët e shkullur kanë rënë mbi disa vetura që kanë qenë të parkuara dhe të njëtat kanë pësuar dëme evidente. Kurse në disa lagje janë shkaktuar edhe zjarët të cilat fali intervenimit të shpejt e ekipeve zjarfikëse janë lokalizuar shpejt. Ndërkohë, mësot se në komunën tjetër të Kumanos, në Goriçi Vjetër, për 10 minuta ka rënë në breshër i madhësisë së Kokrës së Arrës. Si pasoje e defekteve në rrjetin elektrik, disa lagje, por edhe fshatra për rreth, kanë mbetur pa energji elektrike. Megjithatë, për dëmet tjera eventuale mund të njoftojmë gjatë ditës nesërme.